بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم بنور المبعوث رحمة للعالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها المؤمنون اتقوا الله وأطيعوا الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. وقال عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمين من لسانه ويده. صدق الله العظيم وصدق رسول البلاغ الكريم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Të nderuar dhe të respektuar besimtarë musliman, pikë së pari, çdo punë do të nisë në emër të Allahut, dhe punët të cilat nuk flisin në emër të Allahut, ata nuk përfundojnë mirë. Punët që nuk flisin në emër të Allahut, punët që nuk flisin për hir të Allahut, ata nuk përfundojnë mirë. Për atë, çdo punë të mirë të herit, ne do të filluar me Bismillahirrahmanirrahim. Ndurar pikë së pari sinqerisht e lavdrojmë Allahun e madhëruar, hamdi takon Allahut te bareke ve teala. Epitetet nuk jetë përveç Allahut subhanahu wa taala, dhe kemi obligim fetar që ta falënderojmë Allahun te bareke ve teala. Alhamdulillahi alladhi hadana kulli hal. Falëndrimi takon Allahut çfarë do gjendje që jemi. Sepse ka shumë punë për të cilët para nesh mund mos jenë aq të mira, por Allah vetë mos e di pse i çep disa punë dhe nuk ne publikon, apo dhe kur ne mundohemi tentojmë për ka hajri të njerë të parim rezultate, s'kemi rezultate. Për asaj është se Zoti ka çep mirësi. Për mirësia të Allahut, Zoti e di mos vidi pse nuk ta ka realizuar. Allah e di se s'ta ka realizuar. Po e ke pritë ke munduar, ke që ta ka dhoni për e gjithë. E ke munduar s'ta ka dhoni. Alhamdulillah, Zoti e di mësimi. Të sprovon Zoti të e di mësimi dhe ta me. Prapë të Zoti e di mësimi se ka dhoni. Ka të shumë punë për të cilët të tërë mundohemi, edhe sakrifikon, por në mesin të njerëzve nuk jam mirë njohës nga sekrete. Për të e mund nga Zotë e të mësmirë. Se kjo është një derejgje shumë e lartë që ne t'i bëjmë dorim se disa punë Allah i ka lënë për në gjere. Do punë Allah i sot të ta mundojsh stije, ndoshta t'i ka lënë për në gjere, kur do të duhur më të. Mos e kam të përgjatë të njëre, ke mori të mirë të njënë dhe njëre, pas asaj ma i ke haruar hatja të njërësi. Pas një vjetë, 5 vite, 10 vite, kërë të në sa, kur dhe të djalosh apo të kushit tjetër të ndihmonë, pse të ndihmove, dhe ta se pa vetë të nga të vakti me kur kisha nevoj për pak pare, edhe ti më ndihmove. Tregot një rast shumë autentik, rast i vërtetë, se një njëri ka qenë pazargjit, në njëri që ka pojtarë, pazar, por ka pa një këti që është pa princ, pa balë. Edhe kisar për gazat e i ka donë, në vazhdimisht i ka donë, i ka donë qef, i ka donë kumpira, i ka donë, qëfar ka pas, i ka donë, ka thonë ti kur dritës dhe mi këtesh. Edhe shkojnë, jeta është e tiu, haronë, kje kërë ka punë, ka thonë, a gjari moshë s'te kanë. Kjo është bërë një ndër doktorët më të mirë, me famë botërore. Edhe ki, kur i garë që ku ka s'konë për një smundje shumë të rrezikshme të zemën, ati ka qenë një doktor për doktorëve më të mirë të ati raunja në të evidenti, edhe kur i ka ardhë që të bëna për operim, a ka qenë a i djali që i ka ndihmuar. Po se t'i mundi i shifra ka qenë 100.000 për operim, 100.000. Ka thonë, i ka zërë, ka pa gjytë ma herë, i shpa gjytë ma herë me ata kompilat.
shumë se edhe që kështu janë. Por ne jemi të njerë të mundshëm, ne nuk dorojmë, së përme shumë sakë, ne më njerë nuk të dimë se të të ta këtejmë. Këtë problematikë ma të e kemi me prindërve dhe e vlatë. Më njerë baba pretë që a shofe hajnë në punë, po kur që a shofe në hajnë në punë, po si po punoj kështu të njerë tonë për në apo temi të njerë, temi. Të dëruar, para më dojë me rënuar këtë punë Allahu në ahiret, me lëmë për në ahiret, që ke po për ahiret, në të shma mirë se me i marë benefitet e të njës. Sahabit e ka ametë, samë se ka pas qëtë të njerë, ka boni të të njerë të dalë Për ka ikur këtë pjesë e mirësisë ka ikur të njën. Me që se Zotit mirën që e bërë nuk talent me të për të njën, talent me të në ahiret. A me konë që e vërnam, me vërnam, ma të e vërnam, kur të keshtë nevoj ma të e vërnam, atër të shosh hajrë. Sikur e vlati, kur të ndohë që e taj komat, ti shef mirësi, atër të ndohë se më të vërtet jam lejka se kanë tonë kontribu për sot shok në mirësi. Ne nuk jemi askush, ne jemi rob të Allah, këtë batë të falëndrojmë se nuk mund të kushtëzojmë Allah të barë. Se mund të tonë ne amon, për ne si më hapë në këtë kanë kur, më të në jadë, nuk e kushtuar. Ne jetërimisht e kemi që për Allah të kërpëm të mirën, largohemi për të keqës, kërpëm të hajët. Po e ku kërkuar për që jam në filoni, ku mojnë me ka kështërë, unë jam në të marshanë të të gjimë nëse si kata, se fundi nuk është të ti. Fundi nuk i fund tjetë, po është në gjenetet e Allah më të barë. Ne sa më tepër i afrojmë punë të dunjons, as më tepër rapon të lezeqme të dunjoja, edhe mirë, edhe ne nuk kemi knetësi. Ne para se t'japëm një banes të mirë, fillë tonë, pasashtë tonë, para se t'japëm një ratë të mirë, para se t'japëm edhe një shkollë të mirë, ne atire do t'japëm një moral të mirë. Edhe që ka të televisht të tjere kërësore, ta njëftësh me Allah në bëraj. Ta njëftësh me Allah në bëraj. Si ta njëftësh? Si kura gjematë që jemi me të i ka marrë fëmi, të shetë vete, ajo është njëftim me Allah, me ka marrë bete fatë. Ke marrë një përgjën bete. Unë në këtëm se fëmi do bëmë qëdar pjesë e gjamën, sa ta fëmi ka qërë të lujnë, a më kur vazhdurisht e njerë, do t'i bësh të dashur, të Bejtullaj, të shtëpi Allah, dhe ka se kjo është shtëpi Allah, në di badet Allah, e njëtë me Allah, e njëtë me Pehamberin, sallallahu alaihi wa sallam, atër benefitet të tjetë, se ata se herë të hapin dhjerë të gjamis, dhjerë të miksis, dhjerë të mektebit, dhjerë të shkollës, dhjerë të arsimit, ne du të komunikojmë. Sikur mi morë disa minuta me tonë, se ne një minuta, por ne me folë natit për mirësit e Zotit, mirësit e Zotit nuk ka në fund. Zatën, kur me lajket i tanë, kur realisht kur Musaja në Islami ta, Allahu të barek u vëtare, si e fara në të rrimë, se dhije, asë të rrimë në gjenet. U e këpar jadën, i në alhamdulillahi rabbil. Ishte mjatë për Hazret Adem, kur i ka thonë Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Që kjo alhamdulillahi rabbil alamin është më e mirë sa që të ka thonë Allah. Edhe njërë përësës. Kur e thotë alhamdulillah, për të mirësi, kjo është më e mirë sa që të ka thonë Allah të barek. Përveç që ajo është mirësi, edhe sot nëse ti jenë gjami, jenë gjami. Edhe ka për të parë në gjami. Alhamdulillah. Allah e falënderoj se Zoti më mëson që të jem herë në xhamin. Sa ka njerëz të cilët nuk e kanë marrë mirësinë e ditës xhamon. Se mirësia e ditës xhamon mirët nuk dihet kur mirët. Ai mirët në momentet e para, kur thosh ta kesh një tërë të shkoj më herë në xhamin. Takon me Allahun ka fëmate, po të çdo herë me kontakt me Allahun te barekalla. Po xhamin e di se Bejtullah shtëpi Allah edhe këtu ne duhet të mos më tepër të madhrojmë Allahun te barekalla. Salat e selamet e Rasulullah i cili në mënyrë të përkryer treva në monetin e nërë dhe dëshmoj para gjithë njerëzve apo haxhilerëve që ishin në Arafat ta akuzova unë monetin e nërë. Minna.
ka qenë minna i vendi, minna. Jahon ka jahuar, këti ka konforme në mori, në altë e sose ka bërë. Edhe është emocionuar për Amerikës, sa masë të tërë një e ka një këtë e Evropetë. Dhe kur janë gjazmuar këtë për Amerikë në vekri po qanë, i kanë thonë, pse qanë, du që është i gjazmuar, e kanë uhatër, Ebu Bekri ka uhatër a jetët pranore, e kanë uhatër, se shoqi mirë e t'i shoqit e vetë, si e ka, a i ka signalizuar të për Amerikë se mosh ka fundi. Duhet t'i mësem edhe ne fëmijët tonë, edhe familjet tonë, edhe gjematin tonë, edhe gjithë të duhet për Amerikë. Të foli mirë për Allah dhe të foli mirë për Pejgamberin a.s. Të kalëzëm njerëzive gjona të mira për Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se fëmijët janë një fletë e parë, çfarë vizaton, çfarë bia shkën pra, ata vizatojnë. Nëse ne dashurohemi me Pejgamberin alaihi wasallam, me dhunë Pejgamberin sallallahu alaihi inshallah edhe Allahu te bareke ve teala do të thotë ne. Inshallah nëse Zotë të bareke ve teala që takimi me Allahun të bareke ve teala. Men ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ah. Wa man kariha liqa Allah, kariha liqa Allah lahu. Është një hadith shumë interesant. Men ahabba Allah, kush e do Allah, men ahabba liqa Allah, kush e do takimin me Allah, edhe Allah do të takohet me ta. Wa man kariha liqa Allah, kërëhan i ka Allah në le. Por atë të cilët e urrej takimin me Allah, edhe Allah të t'i urrej atë ne. Drejt përse drejti, me parashtrojnë një pyetje. Ato ka njërës që urrejnë Allah? Në mënyrë drejt për drejti nuk thonë njërëzit. A ka më tepër argument se të jesh arreth të Bejtullah, të rreth shtëpisë Allah, tash gjithë bëjë porësi, sa jeni numër, një pjesë e madhe i përgjitën. Pjesë e madhe për gjithë, po fati pjesë të si për gjithë. Ama halit t'jesh në borin e xhamis, t'jesh në apër xhamis, të thotë hajjala salat, hajjala falat, të dëgjosh e zonin. Edhe halit qatë zemrën e fort e kje, gjurë e kje zemrën, mos i për gjithës lidhjes, përveç se në mënyrë indirekt është urrejtje të shtëpisë Allah. Të sikur e kje zëtë. Nuk jam kundra asaj që njerëzit kanë nevojë të dalë, të takohen me njerëz me shok, a më të marrën shumë në prejtë shtëpia, njerë të kafe e xhamis, apo njerë të qendrën e xhamis, apo të veç të rejsh raba, anë me trishët, mundin njerën shumë. Ne hoxhallarët shumë keq paraqit në para xhamatit, seriozisht. Ne hoxhallarët shumë keq paraqit në para xhamatit, kur ne nuk i çojmë të dinat e Allahut me ne. Kështu ma tha, në mënyrë spontane, gjari ma tha këtë fjallë, tash po se bëj shumë personale në gjeratë, të du të bëj, por dhe ka po një hoqë për para fakit namazit të alaherat. Edhe këtë të mëndosë të bëj hoqë. Ne kemi fa namazin e qindis, kemi dalë jashtë, a i hoqë pra prinë ati, a në mund të ta babit të këtë ju, a kështu jeni në gjallarë. A vesh kërëni në vazit e fakit të shumë, a vazit e vesh kërëni kështu. Edhe shtemë të kurë, shtritëm, shkoj ka të shkoj, aje ka të hake, ka të vërtetë. Se kjo punë, hoxha njërësa është punë, është aktiv, që apo njërësa është punë, është aktiv. Hoxha si darë për gazine, si darë në penzion, si më darë për gazine, po hoxha darë për nuk po i shokë në gjami. Seriozisht, edhe ju nuk po i shikri, edhe unë nuk po i shokë, edhe mund të është ta një shara kur nuk më ndodhe kjo, edhe të është ta dhe mund nuk më shokë nëse në fikin pas, për hirë ka Allah të bare këmë. Allah të në përsa. A nuk është kjo urrejtje dhe Allah? Men ahabba liqa Allah, kush e dëshiron takimin me Allah, kush do që takoj Allah, ahabba Allah liqa Allah. Edhe Allah ka qef të takoj atë. A ti që të gjithë puna me mirë në xhennet. Cilë të gjithë puna me mirë në xhennet. Njerëzit pas raskapitjes së madhe në etapat apo në fazet e kalimit, nga nata e vorë. Nga nata e vorë. Sa njerëz ne që i dim që në kam dekmonë. Ne nuk folim për ata njerëz që si kemi mri. Ne folim për njerëz të cilët i kemi mri dhe moti kam tek. Kur kam tek baba të që 14 vjetë. 14 vjetë. A qetri
baba qatë për 60 vjetë. E kështu më radhë, kur kam dhe ka dhe nga në Isra? Kur kam dhe këtë 124.000 të amër? Kur kam dhe këtë sahabit? Kur kam dhe kretë njërësia? Ata janë në procedurën e në anës e varin. Në verza. Ne e bëmi dua, këtë haqalarët i knaqët, gjemati i knaqët, kërë bëmi dua, i themi në dua, o Allah në shëndra varin një kokës për i kokësëve të gjenetit, mon në mos në shëndra një omë gropëve të gjenetit. Amin. E themi, këtë që të i sejme të dishën se ti, unë këti për vetëm të të ma sa e ti një unë, ma ishën këti këtë edhe njerëzit kalën ati që shkojnë, ende njerëzit, etapa tjetër, ku se shkote e pas fase, rinjate, ma shërë, kurtarën para Allah, të bare kërë të ala. A i do tjetë për një qas, një moment, kun feje kun, ka sa të shkoja e sa gjatë, zotin të rësmirë, më njerë, krejtë e zimë, preja dhe më interesant dhe ti fundi. Ma herët të qalarët më të vjetër, nga melankolizmi i fjallorit të tjere ka të më bukur se unë që sot e them. Ata e kanë thënë, rasat mejdan. Shëjta, rasat mejdan. Rasat. Kanë vjetë dhe rasate, e ti, rasati si pije, rasati kërë për një remi. Kushën nëse sabat, ka qas kejtë për një remi, ka rati. Rasat mejdan, gjithë shpirta dhe gjendën e vetë, dhe të rinjallën. Do të pritet me etapa pas rinjallës, do shpërndan vetushka, në njerë vetushka do shpërndan vetën. Dikuj në të gjatë, dikuj në të majtë, dikuj ka pas shpinje, ka ajete, shumë ajete, ka dali gjeratët të tëra të folë për të. Do shkojnë njëre ka ajde në morët të të shkojnë ajde në matë një vepër, në mizanë tje, do të matë në vepër. Pas mizanit e një ajde orë në siratit, se për me kaluar a gjithë, sa ka, sa sankcionime dhe keshë. Ati do të kete qengere. I bata të dhamë në krep. Ata bjorën e gjenemit ka të me amirësën të televizin. Shumë dhe që të bërë. Ata të televizin dhe do të kapin. Gjonë e parë që të t'i kapë në njerëzë, këtë kush janë që të t'i kapë, dhe hipin ata. E të kush do tjetë, Gjonë e parë është murë, se kur të vinë ata të kapën. E para dhe tjetë qengere, e para dhe tjetë namazë. E namazë dhe parë të tjetër. Ajde, ka thonë kusha ata të cilët nuk ka rrisur korrisin e tire në rrugu dhe seshte. Kush se ka në veshbat këtë një? Edhe njerëzit që si kanë bërë seshte Allah, nuk kanë bërë namaz, do të gipsiratën të qëqanë, do të shtanë këtë korrisin tire, s'ka. Njoni ma bërë i këshata, unë dhe e dhejta të mund që qëqanë. A këni mëronë të njene një nerë. Kush ka pas punë me nervat e di mirë, një nerv ka prek në unazë, se me levizën pisklaj, ma shka së levizën të iqë, nuk mund levizën, e të veqitimet e bërë. A dhe të t'inkapin. E shë sa ke pas, sa kote namazit që s'ke farë, sa si ke farë, ajo dhe të kete. Ka transmitim, është transmitim i frikshën. 70.000 vjetë në gjahnem njëve që se farë në kore dhe namazit. Pa që s'kemi punë tjetër, s'ka ta, kalendara që nuk ka, dhe shkoj e kjo ditën e dhe shkoj, a që ka vate për mi bok të punë. Edhe kalohet ura i siratit, 1.000 vjetë për pjetë, 1.000 vjetë për pjetë ecje, 1.000 vjetë rafshka të nga të nësa, 1.000 vjetë e poshtë. Dikushi që është i sinqerë, Allah për tjere në manë, sa i qenë shekë së i të matonë, shme një krejtë, shkoja e më një të darë matonë. A vallaj atë që ka pas halin në namazit të të kenë. Pas të dërber që ngene se qatë, mëse e agjerin, mëse e haqin, mëse e marrë me s'na përgjoj, mëse e këtë atjune, si calë në vete, edhe njerëzit të tjenë të varur, i ka thonë, sa të tjenë ato ja Rasul Allah, sa të tjenë, tha për Amerislam, fisi Beni Saad, ka qenë një fisi shumë i madhë, sa fisi Beni Saad, dhe t'i varë ata. E sa ka për tjene, për si cilin ka për tjene që të t'i varë. Dhe jo atë, se pa të kështu, seriosë. Unë pa të pare që së qëtër së. Dhe jo atë temën, a pa qitër temën prej kontekstit të ligjeratës së sotit, se shumë kesh po i shofën punët. Ajo dhe jo asë më dhimë se njërë që seriosisht më dhimë se
njerëzit që janë moshuar, njerëzit që kanë hinë në vite, ende nuk trishtohen në vitin të laki gradë të falën të skotën e masë. Ende njerëzit e rrinë në presën të një vitë të bëhet më mirë. Wallahi shumë kështë të kemi. Pas asaj do të shkojmë në kantara, men e habba Allah e lika ale, kush e do të këllu Allah. Njerëzit do të hinë në xhenet, pas lodhjes dhe raskapitjes të madhe. Hajde ka të në vitin e fundit Rasulullah i cili tha, la yadkhulu al-jannah illa tibtun. Ajet la yadkhulu al-jannah illa tibtun. S'ka të hemi në xhenet përveç me keni pas. Nuk hinë se pa u pastruar gjithë të kape, prej në ato sërbore, e në dunjata në të rëna. Në gjithë të rëna nuk ka të hinë në xhenet njeri pa në të një pastruar për një arë. E kur do t'hinë në xhenet, do t'jenë të knaqë, do t'jenë të harë. A në tërë, për tjerë momenti kur do t'akro njerëzit me Allah në të pare për të rëna. Inshallah Zoti, në mundëson që të hinë me kolonën në xhenet e të Allah. Por mos u demoralizoni shumë shpejt, nuk e krejt. Tubu ila Allah, këndoni të Allah, të barek e vëta. Me një pëndim të sinqert, lutë në Allah se e ka në bërinë e vetë të madhe, që mos të bëni gafi. Gafi, shumë gafi? Gafi është një pak të veshë, një akanon punën e sotit për vesë. Aji, e ka da konvatë në pak. Po t'i ndërruar, njëse e ke shëndetin se shumë njerëz s'kanë gjetë në zotë gjami. A disa kanë njerëzit që kanë gjetë por nuk prezentën. S'muk prezentën nga shmaqet e shëndetit e shënderatë. Pra të Allah ka ka munduar sot të pari shëndetit në shmaqet bashkë të mua, Allah i shëndat pranon për e shëndetit. E farë për shëndetit. Allah ka më shëndetit e gjithë shëndetit.